Përshëndetje mirë, good morning fitness, si jeni sot, unë jam Kristi, trajner juaj certifikuar nga ISSA, kam pemën brapa, sëpse kjo është periud festë është të një dhe shpesë tjeni duke e kaluar sa më mirë me familje tuaj, apo me këdoj që ju knaqeni dhe kaloni mirë për festa. Sot do i flasë pikrish për këtë temë, për vendosin e qëllimeve në periudën e festave, sëpse shumë që palestrat mbushen atë ditë, mbushen plot, edhe njërzit e lejnë pas shumë pako, shu që sot të mundohem të ju bindë se si bëni më shumë që të qëndronin palestër dhe të mos e lini me kalimin e kohës pas vendosjes të rezolucioneve të vitit të ri. Kështu që unë po ja kaloj kamerën prap Genit tani dhe hajdeni me mua t'ju flas pak më tepër si të vendosni qëllimet për vitin e ri. Atëherë. Jemi prap këtu te banaku klasik me proteinat. Atëherë do ju them sot e di që shumë prej jush e keni lënë për një janar për ta filluar palestrën, sepse dhe unë e kam provuar atë teknik, njo pa fund njërës që e kam provuar atë teknik dhe ta lejnë për datën një, sepse do knaqen edhe këtë kohë, do hanë edhe këtë periudhë sa më shumë të munden dhe pastaj do t'i futen jetesës shëndetshme. Ama duhet t'ju them të vërtetën e hidhur që kjo nuk funksionon ashtu si që ju e mendoni me veten tuaj që do shkoje aty patjetër dhe do bëhem këtë vit, do ndryshoj gjithçka, sepse është një stil i ri jetese komplet dhe është një gjë që nuk mund të ndryshohet ashtu me çeljes. Nëse dikush do të bëjë ndryshim, do bëj tani ndryshimin dhe futet sot në palestër. Pasi shef këtë videon, shkon edhe regjistrohet në palestër, mund vi këtu te Premium Fitness, është i mirë pritur, apo udo që i bëhet më mirë. Ama për të bërë një ndryshim të mirë, duhet të fillosh tani, duhet të veprosh tani dhe të mos presësh një datë tjetër apo nuk e di se çfarë prisni ju të ndodhi, apo të ndryshoj datën në kalendar, që është një gjë që nuk lidhet fare me qëllimet tuaja fizike. Pra, gjëja e parë që duhet të bësh është të veprosh dhe të regjistrosh tani, dhe të fillosh tani të punosh për qëllimet që ke ndihmë me fizikun tënd, sepse që do vërtet punon, dhe nuk ka asnjë justifikim tjetër. E dyta është që duhet të keni një program të mirë stërvitje. Duhet të keni një plan veprimi, si për çdo gjë, që të jetë e suksesshme dhe të funksionojë, duhet një plan përpara, siç duhet një plan biznesi për një biznes suksesshëm, duhet të studiosh një lloj cikli për të marrë një provim, duhet gjithashtu të punosh sipas disa seteve dhe përsëritjeve të caktuara që janë për trupin tënd për të arritur fizikun që do. Një pjesë shumë e mirë njerëzve mund të jenë fillestarë që nuk kanë bë kur palestër më përpara, kështu që mos e lini në dorë të fatit apo në dorë të nuk e di kujt për ato që do bëni, mos vini vetëm të pyesni çfarë do bëj unë, sepse ashtu është shumë e vështirë për të qëndruar programit nëse nuk je i sigurt që ajo që do bësh do funksionojë. Kështu që merrni një program të mirë, mund të punoni me mua, më shkruani në Facebook apo në Instagram, kudo ku ju mund të më gjeni kontaktin. Krist Biboli, më shkruani dhe unë dua të ndihmoj të gjithëve të arrini qëllimet që keni, siç kam ndihmuar edhe 10 klientë të tjerë me fizikun e tyre. Atë, një tjetër gjë, është që duhet të jeni shumë konsistent, duhet të shkoni gjithmonë, të mos i humbisni seancat, qoftë nëse je i mërzitur, i pamotivuar atë ditë, sepse jo të gjithë jemi aq të motivuar sa ditën e parë kur e marrim një vendim për të ndjekur diçka, jo të gjithë jemi me atë qefin e ditës të parë, ka ditë që ndihemi më keq, ka ditë ku na ka mbytur punët apo një problem tjetër apo shkolla apo nuk e di çfarë problem mund të keni apo diçka në familje. Gjithmonë qëndrojeni qëllimit që keni vendosur, mos i lini pas dore ato zotime që ju keni marrë. Një gjë tjetër që mund t'ju them, që mua më ka ndihmuar shumë për vete dhe funksionon shumë mirë për mua, është t'i thoni sa më shumë njerëzve për diçka të re, për një nismë të re që do merrni. Mund t'ju duket të çuditshme dhe jo gjë e mirë, shumë njerëz i mbajnë për vete gjitha qëllimet që vendosin, ama mund t'ju them që gjëja më e mirë që mund të bësh t'ju thuash sa më shumë njerëz. Mund duket të çuditshme, një pjesë e tyre mund edhe të tallin për vendimin që ke marrë, siç ka ndodhur me mua. Askush nuk e besonte që do bëja dikur palestër dhe për më tepër që një ditë do isha këtu duke e dhënë informacione dhe të tjerëve në lidhje me stërvitjen. Ama që ja ku jam sot 2 vjet më vonë këtu duke e bërë këtë gjë. Kështu që tregoni sa më shumë njerëzve dhe në këtë rast do ju mbajnë edhe më shumë të përgjegjshëm për vendimin që keni marrë, sepse do ju pyesin ndonjëherë, ama si po të shkon palestra ose ama a ke bënë një çik rezultat ose a ke shkuar një çik në palestër. Nëse e din që ti shkon, do ta gjejnë një mënyrë për të ngacmuar për atë gjë. Dhe është një gjë që nuk do të lejë që të rrish në divan atë ditë, do thuash që kam për t'ju treguar këtyre një ditë për vendimin që kam marrë, kështu që do vazhdosh të shkosh në palestër edhe për këtë qëllim, edhe për t'ju provuar që e kanë gabim ato që thon gjithmonë dhe që nuk kanë besim te ti. Kështu që tregoj sa më shumë njerëzve, në këtë mënyrë do të bëndet përgjegjshëm. Edhe nëse dështon, si të themi, do kesh më shumë njerëz që e kuptojnë dështimin tënd. Kështu që
gjithmonë do jesh më i përgjegjshëm për vendimin që ke marrë. Tjetër gjë që dua të them është për gjithë ju që nuk keni shumë vetbesim lidhje me trupin tuaj, mund t'ju duket palestra ambienti sikletshëm, do ketë shumë njerëz, do mshojnë, a do i bëj keq, a do i bëj mirë, apo do i bëj keq. Kjo nuk duhet të jetë problemi që keni mend, ju siguroj që shumica e njerëzve që shkojnë në palestër shkojnë aty për të bërë trupin e tyre dhe nuk ju gjykojnë fare për gjërat që ju bëni, ndoshta një pjesë munduan t'ju ndihmojnë ti bëni më mirë. Ama shumica janë të interesuar për të ndërtuar trupin e tyre. Ata që e kanë mendjen te ju, dihen që se janë njerëz të duhur nga cilët duhet dëgjoni apo t'ia vini veshin, sepse janë ambientin e gabuar duke parë njëri tjetrin. Kështu që fokusohu te vetja jote, vendos kufjet në vesh, çadoi muzikën tjetër duke luajtur në palestër, vendos kufjet e tua me muzikën që ti do, ndiq programin tënd dhe qëndroi programin që ke ndjekur. Mos dëgjo se çfarë do të thonë tjerët apo do të çojnë shtrembër apo po të çojnë kështu, çfarë po bën ky, çfarë po bën ai, qëndroi punës që ke nisur dhe misionit që ke marrë për veten tënde. Gjithashtu, një tjetër gjë shumë e rëndësishme është të vendosësh qëllimet e duhura. Shumë njerëz futen me pritshmëritë më të larta në palestër, shohin të modelet e fitnessit apo bodybuilderët dhe mendojnë se për punë javësh apo për punë muajsh do bëhen si ata, sepse një pjesë e tyre dhe mundohen t'i mbushin mendjen se është e mundur, në mënyrë që të blini programet e tyre apo suplementet e kompanisë tyre. Apo do të dini që është një proces shumë i avash, shumë i ngadalë, me rezultate që kërkojnë shumë punë dhe sakrificë, kështu që priteni që të jetë një rrugë e vështirë, e gjatë dhe ama shumë e bukur, dhe do ta njihni veten më mirë se kur dhe çfarë jeni të aftë të bëni. Do zbuloni që keni shumë më shumë potencial se çka kishit menduar, nëse vendosni qëllimet e duhura dhe i ndiqni planin e aksionit për t'i arritur ato. Një nga episodet Good Morning Fitness është vetëm për masat, për matjet, për raportet që duhet të ketë trupi i mirë dhe për peshën që duhet ngrihen në palestër në lidhje me trupin, pra forcën relative të trupit për të patur një fizik vërtet të bukur që ju doni të arrini, besoj me nisjen e programit. Atëherë, edhe pse kemi një periudhë festash, mos prisni që të vi viti i ri dhe 2017 për të arritur qëllimet tuaja. Filloni të punoni sot. Një pjesë juaj mund të jenë pushim, kështu që ku ka moment më të mirë për të filluar se sa sot. Nuk do të thënë që nuk mund të hani apo nuk mund të festoni për festa. Ajo është vetëm një ditë, vetëm një moment, pse duhet t'i lej pa nisur. Kështu që ju falenderoj që më ndoqët, unë jam Chris Biboli, gëzuar festat të gjithëve dhe punoni fort për trupin që doni të arrini, sepse ja vlen vërtet. Mirupafshim.